Ja marë bër Hoxha, kjo është talenti nga Shqipëria dhe është gjeniu 12 vjeçar. Me gjithë se ka që regulimin me autizm, atë nuk e ka ndaluar që të shprej shumë talent si të mos në lexim dhe shkrim. Ja marë bër, po uroj që përna dëgjojmë fillimisht. Faleminderit shumë, përshëndetje. Përshëndetje ty, si jem thuj? Jam shumë mirë, ja kemi kaluar, sot fillimisht kemi nisur shkollën, por gjithashtu ja kemi ka gjatë pas pushimeve dimërore. Dhe gjithashtu mbi të gjitha kemi ditën e lindjes, kemi festën e ditës lindjes së mamit tim. Dhe ne i urojmë edhe 100 vjeç. I urojmë edhe ne, edhe stafi momentit dhe gjithë televizionit duke qenë i urojmë mamit të jetë e lumtur, pranteje gjithmonë edhe një jetë të gjatë. Faleminderit. Pas ke shumë arsye për të festuar sot? Po. Tregu fillimisht si kalove edhe për vitin e ri. Për vitin e ri kemi kaluar shumë mirë, ka qenë një moment shumë special. Dhe si ishte festa? E pritët në shtëpi? Ishit në Shqipëri? Kemi qenë në Shqipëri. Mirë, shumë mirë. Na vije mirë edhe ne që jemi mirë me shëndet, edhe që gjërat po ecin në barë. Ja marë për, një emër mjaft interesant ke. Kush ta vendosi fillimisht? Ma ka vendosur babim që ka një zemër adetare dhe zgjet emrat të ndryshëm. Po mirë, interesante është kjo, sepse realisht nuk është që kemi dëgjuar shumë shpesh këtë emër, mjaft i veçantë. Po na tregoj fillimisht se si u bë pasioni yt për leximin, si u krijua, kur sa i vogël ishe kur e vërejte që i ke një pasion të jashtëzakonshëm për leximin. Un kam qenë i vogël kur kam patur shumë emocione dhe lexoja shumë fjalë. Dhe thosha fjalë me vetë, dhe thosha dhe fisja me vete, dhe gjithashtu shkruaja shumë, gjithashtu nisa të shkruaja dhe të botoja dhe bëja poezi. Mirë, dua të ndalim realisht edhe të ky libri me poezi, për çka flet? Cilat janë ato tema që i ke trajtuar në për poezitë tua të ndryshme? Janë dy libra. Po. Flasim për librin e parë, s'pari, pastaj edhe për të dytin. Për Lulkuqen fillimisht, apo jo? Po, o Vernamon është, që do të thotë Lulkuqja në vodorisht dhe është një gjuhë e fantazisë sime. Për çka flet realisht libri? Çfarë fantazie ke sjell në atë libër Jam Arbër? Kam sjell fantazinë e poezive të mia. Cila është tema ose çfarë lloj poezish janë ato? Cilat janë ato tematikat kryesore që i ke shtjelluar aty, me që po flasim edhe për fantazinë tuaj? Ja, Njëra prej tyre është kjo, poezia e parë, nuk dënohet një zemër. Dhe për çka flet? Sa vjeç ke qenë kur e ke shkruar këtë poezi? Unë kam qenë 6 vjeç. 6 vjeç. Pra ke filluar edhe atëherë qysh i vogël edhe të shkruash, jo vetëm të lexosh. Pa. Mirë, për çka flet kjo poezi? Ka një titull mjaft interesant. Kjo poezi flet për zemrën, që do thot një zemrë mund të mbajnë dashuri. Gjithmonë është ajo. Jam Arbër, na trego vetëm pak kopertinën e librit, sepse duket mjaft e bukur. Ja, kjo është kopertina e librit. Kush t'ka ndihmu me për zgjedhë themi këtë pjesën e Lulkuqës, ashtu edhe si që ke quajtur në gjuhën frangë, apo jo? Jo, është vodore. Në është në fantastike, por e kam vendosur, më kanë ndihmuar shtëpia botuese të Ena, me që ka qenë kumbarja ime, Irena Tosi, të cilën e përshëndes dhe përqafoj. Ja marë për, realisht ju jeni edhe fitues si disa çmimeve të themi, sepse jeni treguar lexues si dalluar në panajire të ndryshme të organizuara. Na trego pak më tepër edhe për këtë, sepse pjesë e pasionit tuaj janë edhe këto çmime që ju i fitan. Pjesa e këtyre kam lexuar shumë libra. Po. Si ishin ajo pjesa temi e çmimeve apo eksperjenca juaj kur i fitonit ato çmime për lexim? Eksperjenca ime ka qenë një eksperiencë shumë fituese. E prisje? Unë e prisja. E prisje? Sepse ke filluar të lexosh qysh i vogël dhe normalisht çmimet vijnë kështu natyrshëm, a? Po.
Mirë, jam arbër, cili është libri i dytë në të cilën do të ndalemi? Libri dytë është Djaloshi Autik. Pra këtë ja ke dedikuar besoj të gjithë atyre të cilët e kanë një tregullim të tillë, themi. Apo jo? Pa. Për çka flet libri? Libri flet për çrregullimet e spektrit autik. Një apozi për tyre është ulërima autike. Mund të na lexosh pak vargje prej kësaj poezie? Pa. Po sikur të bëja atë që do bëje. Ti e do ngrija kupën e qiellit. Ti e lodhura e ime. Do ta ngrija kupën e qiellit për hir të mërzis. Asgjëja do bjetonte në vendin tëm. Do, o Zoti im, lutja e lirisë. Dhe kur dëgjosh ti bëhesh e artë si hëna. Dhe transformohesh në mal. Bësh këmbë, dhe ndodh që të kapërcej ty. Dhe mbështes këmbën në mal. Dhe i fort bëj gjitje. Jam marrë faleminderit shumë për këtë interpretim edhe për këtë lexim të poezisë suaj. Tregon pak më tepër për këtë. Çfarë moshe ishe kur e shkruajte? Si ti erdhi inspirimi? Megjithëse edhe ti e ke një të tillë, themi, ka lënë në një fazë të tillë. Kam qenë në moshën, është bërë në datë 21 korrik. 21 korrik. Mirë, jam marrë për krahas leximit, krahas shkrimit të këtyre poezive. Ju njëni edhe gjuhë të ndryshme, themi, jeni një si katër gjuhëve. Unë i pëlqej të gjitha gjuhët e botës që janë gjuhë të ndryshme, por unë më shumë studioj anglishten dhe frëngjishten. Nga këto dyja, cilën e veçon më tepër? Unë më shumë për të dëgjuar të gjitha gjuhët e ndryshme, si për nëpërmjet muzikës, mund të dëgjoj edhe muzikë, edhe një këngë gjermane, si nga një pjesë e fragmentit të Mihem atje që është në gjermanisht, La Paloma de që është La Paloma Ade, vidi vogën dhe ze, sa i sa slibën, ajnë kamën unë ge, mundin erstin, vërshtin. Pra këtë këngë edhe e kuptën, realisht. Nuk është vetëm që e këndon kështu veç pëse të pëlqanë si kur tingull ose si ritëm. Pa. Sa ishte vështirë ta mësosh gjuhën frëngë, ose nga e mësove? Unë e kam mësuar gjuhën franceze para 6 muajsh. Para 6 muajsh e ke mësuar? Dhe tash e fletë pas një loj problemi? Pas një loj problemi, unë e flasë. Mirë, na tregojnë një fjali ose një fjallë në katër gjuhë të ndryshme që ti nje. Katër fjallë, po e marim kështë më thjesht. Për shumë fjallën dashuri. Love. Në italisht duhet amore, në frëngjisht duhet amour, në gjermanisht duhet liebdish. Sa bukur që i tekson, si të mos pjesën frëngë e pas ke kështu pjesë shumë specialitet, thejme, shumë të bukur, tingloj ashtë shumë bukur. Cila prej këtyre gjuhëve themi është më e lehtë ose ka qenë më e lehtë për ty për ta mësuar? Për ta mësuar për mua ka qenë e lehtë anglishtja. Mirë, ne kemi dëgjuar që ju keni qef në të ardhmen të jesh edhe gazetar. Është kjo e vërtet? Po, është shumë e vërtet. Unë i dua shumë mediat, i dua shumë dhe gazetarët. Ne duam të jemi gjithmonë pranë tyre dhe gjithmonë në terren ata ku raportojnë. Të pëlqen më shumë terreni, apo do të pëlqen dhe më tepër të ishe në prezante, ose në ndonjë pjesë tjetër, apo në media në shkruar? Jo, unë kam qef tek media audiovizive që thot për pjesën kur jam edhe gazetar lajmes, dhe gjithashtu pjesërisht dhe moderator emisionës e moderus emisioni, për të moderuar një emision dhe për të ftuar dikë dhe për ta intervistuar ato me pyetje që unë mund t'i bëj, dhe ai më përgjigjet që mund të më kthejë nëpërmjet fjalëve të tij. Dhe lajmeve që mund të sjell nga çdo gjë për informacioneve të ndryshme. Ja marrë për faleminderit shumë sot që ishë në këtë lidhje direkte nga Shqipëria, uroj që nëna juaj të rroj 100 vjeç, një meritë e jashtëzakonshme me të vërtet ju shkon fëmijë, prindërve tu realisht, të cilët me të vërtet kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, një dedikim të jashtëzakonshëm për të qenë ky që je sot. Po dëshiroj shumë suksese edhe në të ardhmen dhe herën tjetër të presim padyshim në studion në Kosovë.
Faleminderit shumë, jam shumë miknashur me këtë që dëgjova. Faleminderit shumë. Uroj të jesh mirë. Gjithë mirat.